Para nisin takimin e parë në Bruxelles, kam bartire publike për bashkim dhe bashkëngjitje në delegacionin e Kosovës. Të një të nxhe përsërisht edhe sot për partit opozitare dhe gjithë spektrin politik kosovar. Pra, ejani dhe behoni pjesë e delegacionit e Kosovës dhe jepni dijen dhe patriotizmin tuaj në truez të bisedime me argumentet dhe kontrargumentet. Ky do të ishte veprimi i duhur, veprimi më racional dhe i guximshëm, të cilin e presin qytetarët e Kosovës. Gjithçka tjetër, të gjitha kritikat e pa baza dhe të pa matur, tregojnë vetëm shenja lodhje, mungese të përgjegjësisë dhe guximit.